2 mbretërve, kapitulli 18. Në vitin e 3 të Oseas, bijet e Laut, mbreti Izraelit, filloi të mbretërojë Ezekia, bir Jashazit, mbreti Judës. Ishte 25 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 29 vjet në Jerusalem. Ëma quhej Abi, ishte bie Zakarias. Ai bëri atë që ishte drejt në sytë e Zotit, sipas të atyre që kishte bërë Davidi, ati i tij. Joqë nga vendi vendet e larta, bëri copcop shtyllat e shenjta, rrëzoi Asherahun dhe bëri copcop gjarprin prej bronzit që e pat bërë Mojsiu. Sepse deri në atë kohë, bijtë e Izraelit i kishin ofruar Temjan dhe e quajti Nehushtan. Ai pati besim tek Zoti, Perëndia e Izraelit. Dhe pasti, midis të mbretërve të Judës, nuk pati asnjë si ai, as edhe midis atyre që kishin qenë para tij. Mbeti i lidhur me Zotin, nuk pushtoi ndjekur i gjurmët e tij dhe respektoi urdhërimet që Zoti kishte dhënë Mojsiut. Kështu Zoti mbeti pranë tij, dhe ati dilin mbar të gjitha ndërmarrjet e tij. Ngriti krye kundër mbretit të Asirisë dhe nuk u nënshtrua më. Mundi Filistej deri në Gaza, dhe aty ku arrinte territori i tyre. Nga kulla e Rojes deri në qytetin e fortifikuar. Vitin e 4 të mbretit Ezekia, që ishte viti 7 Joseas, birit e Laut, mbreti Izraelit, Shalmanaseri, mbreti Asiris, doli kundër Samaris dhe e rrethoi. Dhe pas 3 vjetve e pushtoi. Vitin e 6 të Ezekias, që ishte viti 9 Joseut, mbretit e Izraelit, Samaria u pushtua me forcë. Mbreti Asiris i shpënguli pasa Izraelitët në Asiri dhe i vendosi në Ala dhe mbi Haborin, lumi Gozanit dhe në qytetin e Medasve. Sepse nuk i ishin bindur zërit të Zotit, Perëndisë të tyre, dhe kishin shkelur beselidhjen e tij. Tërë ato që Mojsiu, shëbetori i Zotit, kishte urdhëruar, ata as e kishin dëgjuar, as e kishin vënë në praktik. Vitin e 14 të mbretit Ezekia, Senasheribi, mbreti i Asirisë, doli kundër tërë qyteteve të fortifikuara të Judës dhe i pushtoi. Atëherë Ezekia, mbreti i Judës, dërgoi të thotë mbretit Asirisë në Lakish: "Ka më katuar, të rriqu prej meje dhe kam për të pranuar të gjitha ato që do të më caktosh." Mbreti Asiris i caktoi Ezekias, mbreti të Judës, 300 talenta argjendi dhe 30 talenta ari. Kështu Ezekia dha atë argjendi që gjendi në shtëpinë e Zotit dhe në thesaret e pallatit të mbretit. Në atë kohë, Ezekia ushin nga portat e tempullit të Zotit dhe nga shtalkat, ari në të cilën Ezekia, mbreti i Judës, ishte veshur dhe ia dha mbretit Asiris. Atë mbreti Asiris i dërgoi Ezekias nga Lakishi në Jeruzalem, Tartanin, Rabasarisin dhe Rabshekeun me një ushtri të madhe. Ata dolën dhe arritën në Jeruzalem. Kur arritën në Jeruzalem, shkuan e u ndalën pranë ujësisë të pellgut të epërm, që është në rrugën e fushës së rroballarësit. Kur arritën mbretin, u ndalën përball Eliakimi, biri Hilkiahut, prefekti i pallatit, Shebna, sekretari, dhe Joahu, biri Asafit, arkivisti. Atëherë, Rabshakehu u tha atyre: "Shkoni t'i thoni Ezekias, kështu thotë i madhi, mbreti i Asirisë. Ku e gjen gjithë këtë besim? A mendon vallë që këshilla dhe forca për të bërë luftë janë vetëm fjalë të kota? Te kush ke besim kur ke ngritur krye kundër meje? Ja tani, ti ke besim në përkrahjen e këtij kallami të thyer, që është Egjipti, që çan dorën e atij që mbështetet në atë dhe shpon." I tillë është pikërisht faraoni, mbreti i Egjiptit, për tërë ata që kanë besim tek ai. "Dofta do të më thoni, ne kemi besim tek Zoti, Perëndia ynë. A nuk është vallë? Po ai për të cilin Ezekia ka hequr vendet e larta dhe altaret, duke thënë Judës dhe Jeruzalemit. Ju do të adhuroni vetëm përpara këtij altari në Jeruzalem? Tani vër një bazë me zotërin tim, mbretin Asiris. Unë do të jap 2000 kuaj, në rast se ti je në gjendje të gjesh kalorësit që u hipin. Si mund ta bësh të tërhiqesh qoftë edhe një kapiten të vetëm, midis shërbëtorëve më të vegjël të zotërisë tim? Megjithatë, ke besim tek Egjipti për të pasur qerre dhe kalorës. Tani, a kam dalë vallë pa Zotin kundër këtij vendi për ta shkatërruar? Zoti më ka thënë: "Dil kundër këtij vendi dhe shkatërroje." Atëherë Eliakimi, biri Kiahut, Shebna dhe Joashi i than Rabshakehut: "Të lutem, folu shërbëtorëve të tu në gjuhën aramaike, se ne e kuptojmë. Por mos na fol në gjuhën hebraike, sepse populli që është mbi mure dëgjon." Por Rabshakehu i përgjigj atyre në këtë mënyrë: "A më ka dërguar vallë zotëria im ti them këto gjëra zotërisë tënde dhe ty, apo më tepër njerëzve që qëndrojnë mbi muret, të dënuar ta hanë shitet e tyre dhe të pinë shurrën e tyre bashkë me ju?" Atëherë Rabshakehu u ngrit dhe bërtiti me zë të lartë në gjuhën hebraishte, duke thënë: "Dëgjoni fjalën e të madhit, mbretit të Asirisë. Kështu thot mbreti: Mos u mashtroni nga Ezekia, sepse ai nuk do të mund të shpëtojë nga duart e mia. Të mos ju shtyj Ezekia të keni besim tek Zoti, duke thënë: Me siguri Zoti do na çlirojë dhe ky qytet nuk do t'i dorëzohet mbretit të Asirisë. Mos dëgjoni Ezekia, sepse kështu thot mbreti i Asirisë. Bëni paqe me mua dhe dorëzoni duart e mia. Kështu secili do ta i frutat e vreshtit dhe të fikut të tij dhe do pi ujin e sternës së tij. Derisa të vi unë dhe t'ju çoj në një vend të ngjashëm me vendin tuaj. Një vend që e grur dhe verë, një vend që ka bukë dhe vreshta, një vend në ullinj, vaj dhe mjalt. Dhe ju do të jetoni dhe nuk do të vdisni. Mos dëgjoni fjalët e Ezekias, që kërkon t'ju mashtrojë duke thënë: Zoti do të na çlirojë. A ka çliruar ndonjë prej perëndive të fisë dhe vendin e tij nga duart e mbretit të Asirisë? Ku janë perëndit e Amathit dhe të Arpadit? Ku janë perëndit e Sefarvaimit, të Henas dhe të Ivahut? E kanë çliruar ata vallë Samarin nga duart e mia? Kush midis të perëndive të këtyre vendeve ka çliruar vendin e tij nga duart e mia
që Zoti të çlojë Jeruzalemin nga duart e mia? Por populli heshti dhe nuk u përgjigj asnjë fjalë, sepse urdhri i mbretit ishte: mos i jepni përgjigje. Atëherë Eliakimi, Bilkiahut, prefekti pallatit, Shebna, sekretari, dhe Joau, biri Asafit, arkivisti, shkuan tek Ezekia me rroba të grisura dhe i referuan fjalët e Rabshakeahut. Dy mbretërve, kapitulli 19. Kur mbreti Ezekia dëgjoi këto gjëra, grisi rrobat e tij, mbulua me një fezë dhe hyri në shtëpinë e Zotit. Pastaj dërgoi Eliakimin, prefektin e pallatit, Shebnan, sekretarin, dhe pleqe priftërinjve, të mbuluar me thas, te profeti Isaia, biri Amocit. Ata i than: "Kështu thot Ezekia, kjo është një ditë ankthi, dëshkimesh dhe turpi, sepse bitja duke lindur, por nuk ka forcë për t'i pjell. Dofta Zoti, Perëndia yt, ka dëgjuar tre fjalët e Rabshakeahut, që mbreti i Asirisë, zotëria e tij, ka dërguar për të fyer Perëndinë e gjallë, dhe do ta dënoj për shkak të fjalëve që Zoti, Perëndia yt, ka dëgjuar. Larto pra një lutje për atë që mbetet ende." Kështu shëbëtorët e mbretit Ezekia shkuan tek Isaia, dhe Isaia u tha atyre: "Këto do t'i thoni zotërisë suaj. Kështu thot Zoti, mos u trem nga fjalët që dëgjove, me të cilat shëbëtorët e mbretit Asirisë më kanë fyer. Ja, unë do të dërgoj mbi të një frym, dhe sa të dëgjojnë ndonjë lajm, do të kthehet në vendin e tij. Dhe në vendin e tij unë do ta bëj që të bjerë nga shpata." Kështu Rabshakeahu u kthye dhe e gjeti mbretin e Asirisë që rrethonte Libnahun, sepse kishte mësuar që ai që nisur nga Lakishi. Por ai mori lajmin nga Tirhakahu, mbreti i Etiopisë, të cilat thoshin: "Ja, ai lëvizi për të luftuar kundër teje." Atëherë i dërgoi përsëri lajmëtar Ezekias, duke i thënë: "Do t'i flisni kështu Ezekias, mbreti të Judës, duke i thënë: Mos e lër që Perëndia yt, tek i cili ke besim, do të mashtroj duke thënë: Jeruzalemi nuk do të jepet në duart e mbretit Asiris. Ja, ti ke dëgjuar ato që mbretit Asiris u kanë bërë tër vendeve, duke vendosur shkatërrimin e tyre. A do të shpëtohet ti vetëm? Ai kanë shliruar, vallë Perëndit e kombeve ata që etrit e mi kanë shkatërruar. Gozanin, Haranin, Recefin dhe Bita Edenit që ishin në Telasar, ku janë mbreti Amathit, mbreti Arpadit dhe mbreti qytetit të Sefarvaimit, të Henas dhe të Ivahut?" Ezekia e mori letrën nga duart e lajmëtarëve dhe lexoi. Pastaj shkoi në shtëpinë e Zotit dhe e shtriu para Zotit. Pastaj Ezekia filloi të lutet para Zotit duke thënë: "O Zot, Perëndia e Izraelit, që ulesh mbi kerubinët, ti je Perëndia i vetmi i të tëra mbretërive të tokës. Ti ke bërë qejt dhe tokën. Vërveshin, o Zot, dhe dëgjo. Hap syt, o Zot, dhe shiko. Dëgjo fjalët e Senakeribit, që ka dërguar këtë njerëz për të fyer Perëndinë e gjallë. Është e vërtetë, o Zot, që mbretërit e Asirisë kanë shkatërruar kombe dhe vendet e larta. Kanë hedhur në zjarr Perëndinë e tyre, sepse ato nuk ishin Perëndi, por veprë e duarve të njerëzve, dru dhe gur. Prandaj shkatërruan. Por tani, o Zot, na shpëto. Të lutem nga duart e Tij, me qëllim që të mbretërit e tokës të dinë që Ti vetëm, o Zot, je Perëndia." Atëherë Isaia, biri Amocit, dërgoi t'i thotë Ezekias: "Kështu flet Zoti, Perëndi i Izraelit. Dëgjova lutjen që ti më drejtove për Senakeribin, mbretin e Asirisë. Kjo është fjala që Zoti ka shqiptuar kundër atij. Bija e virgjër e Sionit të përbuzë dhe tallet me ty. Bija Jeruzalemi tund kokën prapa teje, cilin ke fyer dhe poshtëruar, kundër kujt ke ngritur zërin dhe syt me arrogancë, kundër të shenjtit të Izraelit. Me anë të lajmëtarëve të tu ke fyer Zotin dhe ke thënë: Memorinë e qerreve të mia kam hipur në majtë maleve në skutat e Libanit. Do të rrëzoj kedrat e ti më të larta dhe qiparisat e ti më të bukur. Do të arrij në strehimin e ti më të thellë, në pjesën më të alisur të pyllit. Unë kam gërmuar dhe kam pirë ujëra të huaja. Me shputën e këmbëve të mia kam tharë tre lumente e Egjiptit. A nuk e dëgjuar vallë që prej një kohe të gjatë kam përgatitur këtë gjë dhe prej korave të lashta e kam martuar planin? Dhe tani e solla punën që të ndodh kjo, që ti katandisësh në një grumbull gërmadhash qytetet e fortifikuara. Prandaj banorët e tyre të cilëve u mungonte forca, ishin tmerruar dhe e kishin humbur të ruan. Ishin si bari i fushave, si bari i blerët, si bari mbi çatit që digjet para se të rritet. Por unë e di se si ulesh, si del dhe si hyn dhe madje tërbimin tënd kundër meje. Meqense tërbimi yt kundër meje, dhe arroganca jote kanë arritur në veshët e mi, do të vë unazën time në fejzat e hundës, frerin tim te goja, dhe do të kthej në rrugën nëpër cilën ke ardhur. Kjo ka për të qenë shenja për ty. Si vjet do të hani atë që rritet vet, vitin e dytë atë që prodhon ai. Por vitin e tretë do të mbillni dhe do të korrni. Do të mbillni vreshta dhe do të hani frytin e tyre. Pjesa tjetër e bëmave është pjesa jote që do të shpëtoj, pa për të vazhduar të lëshoj rrënjë poshtë dhe të prodhoj frytë lart. Sepse nga Jeruzalemi ka për të dalë një pakizë nga mali i Sionit, ata që kanë shpëtuar. Zelli i Zotit të ushtrive do ta bëjë këtë. Prandaj kështu thot Zoti për mbretin e Asirisë. Ai nuk ka për të hyrë në këtë qytet, as ka për të hedhur shigjeta. Nuk ka për të dalë përpara me mburoja, as ka për të ndërtuar ndonjë ledh kundër tij. Ai do të kthehet nëpër rrugën që ndoqi kur erdhi dhe nuk ka për të hyrë në këtë qytet, thot Zoti. Unë do ta mbroj këtë qytet për të shpëtuar, për dashurinë që kam ndaj vetes dhe për dashurinë e Davidit, shëbëtoi tim. Atë natë ndodhi që engjëlli i Zotit doli dhe vrau në kampin e Asirëve 185.000 njerëz. Njerëzit u ngritën në mëngjes, ja të gjithë ishin bërë kufoma. Atëherë Senakeribi, mbreti i Asirisë, ngriti çadrat, u nisi u kthye në shtëpi dhe mbeti në Ninive. Dhe ndodhi që, ndërsa i padhuronte në shtëpinë e Perëndisë së tij Nisroq, Bitetia Adrameleku dhe Sharetseri
e vran me goditje të shpatës. Pastaj u strehua në vendin Araratit. Në vend të tij mbretëroi biri Esarhadoni. Dy mbretërve, kapitulli 20. Në ato ditë Ezekia u sëmur për vdekje. Atëherë profeti Isaia, biri i Amocit, shkoi tek ai dhe i tha: "Kështu flet Zoti, rregullo shtëpinë tënde, sepse ke për të vdekur dhe nuk ke për të shëruar." Atëherë ai ktheu fytyrën nga muri dhe u lut Zotit, duke thënë: "Të lutem shumë, o Zot, mos harro si kam ecur para teje me besnikëri dhe me zemër të pastër, duke bërë atë që është e mirë për sytë të tu." Pastaj Ezekia shpërtheu në vaj. Isaia nuk ishte arritur ende në oborrin qendror, kur fjala e Zotit i drejtua, duke i thënë: "Ktheu prapa dhe i thuaj Ezekias, princit të popullit tim. Kështu flet Zoti, Perëndia i Davidit, ati tënd. Kam dëgjuar lutjen tënde dhe kam parë lutjet e tu. Ja, unë po të shëroj. Ditën e tretë do të ngjitesh në shtëpinë e Zotit. Do të shtoj 15 vjet jetësate. Do të shëroj ty dhe këtë qytet nga duart e mbretit Asiris dhe do ta mbroj këtë qytet për dashurinë që kam ndaj vetes dhe ndaj Davidit, shërbëtorit tim." Pastaj Isaia tha: "Merrni një jaki fiq." Kështu ata e morën dhe e vënë mbi ulçerën dhe mbreti u shërua. Por Ezekia i tha Isait: "Cila është shenja që Zoti do të më shërojë dhe që ditën e tretë do të ngjitem në shtëpinë e Zotit?" Atëherë Isaia ju përgjigj: "Kjo është për ty shenja nga ana e Zotit që Zoti do të plotësojë atë që ka thënë. A dëshiron që ia të shkojë përpara 10 shkallëza ose të kthehet prapa 10 shkallëza?" Ezekia u përgjigj: "Është lehtë për hijen të shkojë përpara 10 shkallëza." "Jo, më mirë hija të shkojë prapa 10 shkallëza." Atëherë profeti Isai kërkoi ndihmën e Zotit, që bëri hijen të kthehej prapa 10 shkallëza që kishte zbritur në shkallën e Ashasit. Në atë kohë, Berodak Baladani, biri Baladanit, mbreti i Babilonis, i dërgoi letra dhe një dhuratë Ezekias, sepse kishte dëgjuar që Ezekia kishte qenë i sëmur. Ezekia priti në audiencë të dërguarit dhe u tregoi të shtëpinë e thesarit të tij, argjendin, arin, aromat, vajat shumë të mira, arsenalin e tij dhe të gjitha gjërat që ndodheshin në magazinat e tij. Nuk pati asgjë në shtëpinë e tij dhe në të gjitha pronat e tij që Ezekia nuk u tregoi atyre. Atëherë profeti Isaia shkoi te mbreti Ezekia dhe i tha: "Çfarë thanë ata njerëzve nga kanë ardhur te ti?" Ezekia ju përgjigj: "Kanë ardhur nga një vend i largët, nga Babilonia." Isaia i tha: "Çfarë kanë parë në shtëpinë tënde?" Ezekia u përgjigj: "Kanë parë të gjitha ato që ka shtëpia ime. U tregova edhe ato gjëra që janë në magazinat e mia." Atëherë Isaia i tha Ezekias: "Dëgjoj fjalën e Zotit. Ja, do të vinë ditët kur tërë ato që ka shtëpia jote dhe tërë ato që jetritë tu kanë grumbulluar deri më sot, do të çohen në Babiloni. Asgjë nuk do të lihet, thot Zoti. Përveç kësaj, disa nga bijtë tu, që kanë dalë nga ti dhe që të kanë lindur, do të bëhen eunuk në pallatin e mbretit të Babilonis." Ezekia ju përgjigj pastaj Isaias: "Fjala e Zotit që ti ke shqiptuar është e mirë. Në fakt ai mendonte, a nuk është një gjë e bukur që të ketë paqe dhe siguri gjatë jetës sime? Pjesa tjetër e bëmave të Ezekias dhe të gjitha trimëritë e tij, ndërtimi i rezervuarit dhe i usjellësit, në anën e cilëve pruri ujë në qytet, a nuk janë të shkruar në librin e kronikave të mbretërve të Judës?" Pastaj Ezekia e zuri gjumin metrit të tij dhe në vend të tij mbretëroi biri, Manasi. Dy mbretërve, kapitulli 21. Manasi ishte 12 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbajti fronin 55 vjet në Jeruzalem. Ëma quhej Efziba. Ai bëri atë që ishte keqe në sytë të Zotit, sipas zakoneve të nevericme të kombeve që Zoti kishte dëbuar para bijve të Izraelit. Ai rindërtoi vendet e larta që Ezekia, i ati, kishte shkatërruar. Ngriti altarin e Baalit, bëri një anshër ashtu si kishte bërë Ashabi, mbreti i Izraelit, dhe adhuroi të ushtrinë e qiellit dhe u vënë në shërbim të tij. Ai ngriti gjithashtu altarin në shtëpinë e Zotit, lidhur me të cilën Zoti kishte thënë: "Në Jeruzalem do të vë emrin tim." Ngriti altaret të ushtrisë së qiellit në dy oborret të shtëpisë së Zotit. Kaloi edhe në përzjarr të birit. U mor me magji dhe shortari dhe u këshillua me mediume dhe magjistar. Bëri atë që është plotësisht e keqe në sytë të Zotit, duke shkaktuar zemërimin e tij. Vuri madje një shëmbëltyr të gvendur të Asherahut, që kishte bërë në tempull, lidhur me cilën Zoti kishte thënë Davidit dhe Salomonit, birit të tij: "Në këtë tempull dhe në Jeruzalem, që kam zgjedhur ndër gjithë fiset e Izraelit, do të vendos emrin tim për jetë. Dhe nuk do të bëj që këmba e Izraelit ende të larg vendit që u kam dhënë etërve të tyre, me kusht që ata të kujdesen të zbatojnë në praktik atë që kam urdhëruar dhe gjithë ligjin që Mojsiu, shërbëtori im, u ka urdhëruar." Por ata nuk e dëgjuan dhe Manasi i shtu të vepronin më kesë kombit që Zoti kishte shkatërruar para bijve të Izraelit. Atëherë Zoti foli me anë të shërbëtorëve të tij, profetëve, duke thënë: "Meqense Manasi, mbreti i Judës, ka kryer këto gjëra të neveritshme, ka bërë një të keqe më të madhe se ajo që kanë bërë amoret, që ishin para tij, dhe me anë të idhujve të tij e ka bërë edhe Judën të kryejë mëkate, kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit: Ja, unë do të sjell mbi Jeruzalemin dhe mbi Judën një fatkeqësi të tillë, saqë kushdo që do ta dëgjojë, do t'i tronditen veshët. Do të zgjas mbi Jeruzalemin rripin matës të Samarisë dhe plumçen e shtëpisë Ashabit, dhe do ta pastrojë Jeruzalemin si pastrohet një pjatë e cila, pasi të jetë pastruar, thehet përmbys. Kështu do të praktikosh mbetjen e trashëgimisë dhe do ta jap në duart armiqve të tyre. Dhe ata do të bëjnë preja dhe plaçka e gjithë armiqve të tyre, sepse kanë bërë atë që është e keqe në sytë e mi dhe kanë shkaktuar zemërimin tim nga dita që etrit e tyre dolën nga Egjipti e deri më sot." Manasi derdhi gjithashtu shumë gjak të pafajshëm,
duke mbushur zënemin nga njëri skaj në tjetrin, përveç mëkatit të tij, që shtyu lutën të mëkatoj, duke bërë atë që është e keqe në sytë të Zotit. Pjesa tjetër e veprave të Manasit, tërë ato që kreu dhe mëkatet që bërja nuk janë të shkruar në librin e kronikave të mbretërve të Judës, kështu Manasi me zuri gjumi me etrit të tij dhe varrosën në kopshin e pallatit të tij, në kopshtin e Uzas, në vend të tij mbretëroi biri Amoni. Amoni ishte 22 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbajti fronin 2 vjet në Jeruzalem, edhe më quhej Meshulemeth. Ishte e bija e Harucit nga Jotbahu. Ai bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit, ashtu si kishte vepruar Jati, Manasi. Do që plotësisht rrugën e ndjekur nga Jati. U shërbeu idhujve, të cilëve kishte shërbyer Jati dhe i adhuroi. Braktisi Zotin, perëndinë e etërve të tij dhe nuk eci në rrugën e Zotit. Shëbëtorët e Amonit, kur disën një komplot kundër tij dhe e vran mbretin në pallatin e tij. Për popull i vendit, vrau tërë ata që kishin marrë pjesë në komplot kundër mbretit Amon dhe në vend të tij u bën mbret i biri, Josia. Pjesa tjetër e bëmave të kryera nga Amoni, a nuk janë të shkruar në librin e kronikave të mbretit të Judës? Ai u varros në varrin e tij, në kopshtin e Uzas, në vendin e tij mbretëroi biri, Josia. Dy mbretërve, kapitulli 22. Josia ishte 8 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbajti fronin me tij 31 vjet në Jeruzalem. Edhe më quajë Edida, ishte e bija e Dajaut nga Bocskathi. Ai bëri atë që ishte drejt në sytë e Zotit dhe vazhdoi tërësisht rrugën e Davidit, atit të tij, duke mos u shmangur as në djath, as më të majt. Në vitin e 18 të mbretit Josia, mbreti dërgoi në shtëpinë e Zotit Çafanin, sekretarin, birin e Acaljaut, që ishte birin me Shulamit, duke thënë: "Shko te kryeprifti Ilkia dhe i thuaj që të mbledh paratë që kanë sjellë në shtëpinë e Zotit dhe ato që deretarët kanë mbledhur nga populli. Tu jepet në dorë atyre që kryejnë punën, që është besuar mbi qyrja e shtëpisë së Zotit, dhe këta tu japin punëtorëve që ndodhen në shtëpinë e Zotit për të merremetuar dëmtimet e popullit, marangozve, dërtuesve dhe muratorve, për të blerë lëndën e drurit dhe gurt të latuar, të cilat nevojiten për të ndrequr tempullin. Por mos kërkoni fare llogari për paratë dorëzuar në duart e tyre, sepse ata veprojnë me ndeshmëri." Atëherë kryeprifti Ilkia i tha Shafanit, sekretarit: "Gjeta në shtëpinë e Zotit librin e ligjit." Ilkiahu ja dha pasaj librin Shafanit që e lexoi. Kështu Shafani, sekretari, shkoi te mbreti për t'i njoftuar ngjarjen, duke i thënë: "Shëbëtorët e tu kanë mbledhur paratë e gjetura në tempull dhe i kanë dorëzuar në duart e atyre që bëjnë punën, të cilëve është besuar mbi qyrja e shtëpisë së Zotit." Shafani, sekretari, i tha gjithashtu mbretit: "Prit Ilkia, më ka dhënë një libër." Dhe Shafani e lexon në panitë të mbretit. Kur mbreti dëgjoi fjalët e ligjit, ai grisi rrobat e tij. Pastaj mbreti urdhëroi prifin Ilkia, Ahikamin, birin e Shafanit, Akborin, birin e Mikajahut, Shafanin, sekretarin dhe Asajahun, shëbëtorin e mbretit: "Shkoni dhe këshilloni me Zotin për mua, për popullin dhe për tërë Judën, lidhur me fjalët e këtij libri që u gjet, sepse i madh është zemërimi i Zotit kundër nesh, sepse etrit tanë nuk u bindën fjalëve të këtij libri dhe nuk kanë vepruar në përshtatje me të gjitha ato që janë shkruar për ne." Atëherë prifti Ilkia, Ahikami, Akbori, Shafani dhe Asajahu shkuan te profetesha Hulda, bashkëshorte e Shalumit të Tikvahut, që ishte i biri i Harasit, luajtësi të rrobave. Ajo banonte në Jeruzalem, në lagjën e dytë, dhe folën me të. Ajo u përgjigj: "Kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit, njoftoja një atij që ju dërgoi tek unë. Kështu thot Zoti, ja, unë do të sjell një fatkeqësi mbi këtë vend dhe mbi banorët e tij, për fjalët e librit që mbreti Judës ka lexuar, sepse ata më kanë braktisur dhe u kanë djegur tek janë perëndive të tjera, për të më zemëruar me të gjitha veprat e duarve të tyre. Prandaj zemërimi im u ndes kundër këtij vendi dhe nuk do të shuhet. Por mbreti të Judës, që ju ka dërguar për të këshilluar me Zotin, do t'i thoni kështu: Kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit, lidhur me fjalët që ti ke dëgjuar, sepse zemra jote u mallëngjyë dhe t'ju përule përpara Zotit kur dëgjove ato që kanë thënë kundër këtij vendi dhe banorëve të tij, që do të bëheshin një dëshpërim dhe një mallkim, dhe grisë rroba dhe qave përpara meje, edhe unë të dëgjova, tha Zoti. Prandaj, ja, unë do të të bashkoj me etrit e tu dhe ty do të të vendosin në paqe në varrin tënd. Dhe sytë tu nuk kanë për të parë tërë të keqen që unë do t'i sjell këtij vendi." Dhe ata janë njoftuar mbretit këtë mesazh. Dy mbretërve, kapitulli 23. Atë mbreti dërgoi njerëz për të mbledhur pranë vetes tërpleqtë e Judës dhe të Jeruzalemit. Mbreti u ngjit pasaj në shtëpinë e Zotit dhe me to ngjitën tër njerëzit e Judës, tër banorët e Jeruzalemit, priftërinjt, profetët e tër populli, nga më i madhi deri tek më i vogli. Dhe lexon në pranitë të tyre tër fjalët e librit të beslidhjes që ishte gjetur në shtëpinë e Zotit. Pasaj mbreti, duke qëndruar më këmbë mbi podium, lidhi një beslidhje përpara Zotit, duke zotuar të ndiqte Zotin, të respektonte porositë dhe statutet e tij me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirtin, për të zbatuar fjalët e kësaj beslidhjeje të shuar në atë libër. Tër populli e pranoi beslidhjen. Mbreti urdhëroi pasaj kryepritin Ilkia, pyftërin të rangut të dytë dhe dertarët të çonin jashtë tempullit të Zotit objektet që ishin ndërtuar për Baalin, për Asheraun dhe për ushtrinë e qiellit. Pasaj dogjën jashtë Jeruzalemit në fushat e Kidronit dhe hirin e tyre çuan në Bethel. Ai zhdukur gjithashtu pyftërin ti dhujtar, që mbretërit e Judës kishin caktuar për të djegur Temjan në vendet e larta të qyteteve të Judës e në rrethina të Jeruzalemit, dhe ata që i dishin Temjan Baalit, diellit, hënës, shenjave të zodiakut dhe gjithë ushtrisë së qiellit. E çoi Asheraun nga shtëpia e Zotit jashtë Jeruzalemit në përruan e Kidronit. E dogji pranë përrojt Kidron,
e bëri hi dhe hirin e ti, e hodhin bivarret e njerëzve të popullit. Shembje të shtëpitë e njerëzve që merreshin me kurvërinë e shenjtë dhe që ndodheshin në shtëpinë e Zotit, ku gratë endin çadra për Asherahun. Solli tërë priftërinjt nga qytetet e Judës dhe përdhosi vendet e larta ku priftërinjt kishin ndjekur Temjan, nga Geba deri në Besheba. Rrëzoi gjithashtu vendet e larta të portave, që ishin në hyrjet e portës së Josueut, guvernatorit të qytetit, që ishin atë majtë atij që hyn në portën e qytetit. Megjithatë priftërinjt e vendeve të larta nuk ngjitën altarin e Zotit në Jeruzalem, por hëngrën bukë të ndorme në mes të vëllezërve të tyre. Përveç kësaj, ai përdhosi Tofethin, që ndodhej në luginën e bijve të Hinomit, me qëllim që asnjëri të mos kalonte birin apo bijen e tij në prezjarr për nder të Molekut. Pastaj e hoqi kuaj që mbretërit e Judës i kishin kushtuar diellit në hyrjet të shtëpisë së Zotit. Brandomës e eunukut në than Melek, që ndodhej në obor, dhe u vuri flakën qerreve të diellit. Mbreti shenjë altarit që ishin mbi tarracën e dhomës së sipër me tashazit, dhe që mbretërit e Judës kishin ndërtuar, si dhe altarit që Manasi kishte bërë në dy oborre të shtëpisë së Zotit. I bëri cop-cop dhe hodhi plurin e tyre në përruan e Kidronit. Mbreti përdhosi gjithashtu vendet e larta që ishin përballë Jeruzalemit. Në jug të malit të korruptimit, që Salomoni, mbreti i Izraelit, kishte ndërtuar për Ashtorethin, të neveritshmin e Sidonitëve, për Kemoshin, të neveritshmin e Moabit dhe për Milkomin, të neveritshmin e bijve të Amonit. Ai bëri cop-cop edhe shtyllat e shenjta, rrëzoi Asherimin dhe mbushi vendet e tyre me kocka njerëzore. Rrëzoi gjithashtu altarin që ishte në Bethel dhe vendin e lartë të ndërtuar nga Jeroboami, birin e Badit që kishte bërë Izraelin të mëkatonte. E dogji vendin e lartë sa e bëri pluhur, dogji dhe Asherahun. Sa Josia po kthej, pa varrezat që ishin atje mbi mal. Atëherë ai dërgoi njerëz që të merrnin kocka nga varrezat dhe i dogji mbi altar, duke ndotur, sipas fjalës së Zotit, të shituar nga njeriu i Perëndis, që kishte paralajmëruar këto gjëra. Pastaj tha: "Çfarë monumenti është ai që po shoh?" Njerëzit e qytetit ju përgjigjen: "Është varri njeriu të Perëndis, që erdhi nga Juda dhe që shpalli kundër altarit të Bethelit këto gjëra që ti ke bër." Ai tha: "Lëreni, asnjëri të mos pej kockat e tij." Kështu ata i lan kockat e tij së bashku me kockat e profetit që kishte ardhur nga Samaria. Josia hoqi gjithashtu tërë tempujt e vendeve të larta që ishin në qytetin e Samarisë dhe që mbretërit e Izraelit kishin ndërtuar për të nxitur zemërimin e Zotit. Ai u bëri pikërisht atë që kishte bërë në Bethel. Flijoi mbi altar të priftërinë të vendeve të larta që ishin aty dhe dogji aty kocka njerëzore. Pastaj u kthye në Jeruzalem. Mbreti dha tërë popullit këtë urdhër: "Këndoni pashën për nder të Zotit, Perëndisë tuaj, ashtu siç është shkruar në këtë libër të beslidhjes." Me siguri një bashkë e tillë nuk ishte këndtuar kështu nga koha e gjyqtarëve që kishin qeverisur Izraelin, dhe as në tërkohën e mbretërve të Izraelit dhe të mbretërve të Judës. Por në vitin e 18 të mbretit Josia, kjo pashku kremtua për ndër të Zotit në Jeruzalem. Josia eliminoi edhe mediumët dhe magjistarët, hyunit familjare dhe idhujt, si dhe të gjitha shkeljet e neveritshme që sheshin në vendin e Judës dhe në Jeruzalem, për të zbatuar në praktik fjalët e ligjit të shkruar në librin që priti Ilkia ishte gjetur në shtëpinë e Zotit. Para ti nuk pati as mbret që, si ai, ti ishte kthyer Zotit me gjithë zemër, me gjithë shpirt dhe me gjithë forcën, sipas tërë ligjit të Mojsiut. As pas ati nuk ka dalë ndonjë si ai. Megjithatë Zoti nuk e fashiti zemrimin e tij të zjarrt që e kishte përfshirë kundër Judës, për shkak të gjithë provokimeve të kryera nga Manasi. Kështu Zoti tha: "Do ta largoj edhe Judën nga prania ime, ashtu si largova Izraelin, dhe do ta flak këtë qytet, Jeruzalemin, që unë e kisha zgjedhur, dhe tempullin për të cilin kisha thënë: aty do të jetë emri im." Pjesa tjetër e bëmëve të Josias, dhe tërë ato që ka bërë, a nuk janë të shkruara në librin e kronikave të mbretërve të Judës? Gjatë mbretërisë së tij, faraoni Neko, mbreti i Egjiptit, doli kundër mbretit të Asirisë në lumin e Ofrat. Mbreti Josia marshoi kundër tij, por faraoni e vrau në Megido që në ndeshjen e parë. Atë shëmbëtorët e tij e çuan të vdekur mbi një qerre nga Megido deri në Jeruzalem, ku e varrosën në varrin e tij. Pastaj populli i vendit mori Johazin, birin e Josias, e vajosi dhe e bëri mbret në vend të atit të tij. Johazi ishte 23 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbati fronin 3 muaj në Jeruzalem. Edhe ma quaj Hamutal, ishte bija Jeremias nga Libnahu. Ai bëri atë që ishte keq në sytë të Zotit, dhe gjithashtu si kishin vepruar ezrit e tij. Faraoni Neko e lidhi me zinxhir në Ribla, në vendin e Amathit, që të mos mbretëronte më në Jeruzalem, dhe i imponoi vendin një haraç për 100 talente shagjendi dhe një talentari. Pastaj faraoni Neko bëri mbret Eliakimin, birin e Josias, në vend të atit të tij, Josia, dhe ndërroi emrin e tij në Jojakimi, pastaj mori Joazin dhe shkoi në Egjipt, ku vdiq. Jojakimi i dha faraonit argjendin dhe arin, por për të paguar para sipas urdhit të faraonit, i vuri taksa vendit. Për të paguar faraonin Neko, ai mblodhi argjendin dhe arin nga populli i vendit nga secili në bazë të vlerësimit të pronave të tij. Jojakimi ishte 25 vjeç kur filloi të mbretërojë dhe mbretëroi 11 vjet në Jeruzalem. Edhe ma quaj Zebida, ishte bija e Pedajahut të Rumahut. Ai bëri atë që ishte keq në sytë e Zotit, në të gjitha ashtu si kishin vepruar etrit e tij. Dy mbretërve, kapitulli 24. Gjatë mbretërimit të tij erdhi Nebukadnesari, mbreti i Babilonisë, dhe Jojakimi u bë shëmbëtor i tij për 3 vjet. Pastaj ngriti krye kundër tij. Atëherë Zoti dërgoi kundër tij banda kaldeasish
Sirësh, Moabitësh dhe Amonitësh, i dërgoj kundër Judës për ta shkatërruar, si pas fjallës që Zotit ishte shqiptuar me anë të shëbëtorëve të ti, profetëve. Kjo ndodhi në Judë vetëm me urdhër të Zotit, që donte ta largonte nga prania e ti, për shkak të mëkateve të Manasit, për të gjitha ato që kishte bërë, por edhe për shkak të gjakut të pafajshëm të derdhur për ti, sepse ai e kishte mbushur Jeruzalemin me gjak të pafajshëm. Për këtë arsye Zoti nuk deshi ta fal. Pjesa tjetër e bëmave të Jojakimit dhe tërë ato që bërja nuk janë të shkruar në librin e kronikave të mbretërve të Judës. Kështu Jojakimin e zuri gjumin me etrit e ti dhe në vend të ti mbretëroi biri, Jehojakini. Por mbreti i Egjiptit nuk doli më nga vendi i ti, sepse mbreti i Babilonis kishte shtënë në dorë tërë ato që ishin pronë mbretit të Egjiptit, nga përroi i Egjiptit deri në lumin e Ofrat. Jojakini ishte 18 vjeç kur filloi të mbretëroi dhe mbretëroi 3 muaj në Jeruzalem. Edhe ma quaj Nehushta, ishte bija e Elnathanit nga Jeruzalemi. A i bërë atë që është e keqe në sytë e Zotit, në të gjitha, ashtu si kishte vepruar ati i ti. Në atë kohë, shëbëtorët e Nebukadnesarit, mbretit të Babilonis, u vërsulën kundër Jeruzalemit dhe qytetin mbeti rrethuar. Nebukadnesari, mbreti Babilonis, arriti para qytetit ndërsa shëbëtorët e ti po e rrethonin. Atë Jojakini, mbreti Judës, i doli përpara mbretit Babilonis bashkë me nënën e ti, me shëbëtorët, me krerët dhe me eunukët e ti. Kështu mbreti Babilonis e bëri rob vitin e 8 të mbretërimit të ti. Pastaj, ashtu siç e kishte thënë Zoti, mori që andoi tërë thesaret të shtëpisë Zotit dhe thesaret e pallatit mbretëror. I bëri cop-cop të gjitha veglat për ari që Salomoni, mbreti i Izraelit, ishte bërë për tempullin e Zotit. Internoi pastaj tërë Jeruzalemin, tërë krerët, tërë njerëzit trima, gjithsej 10,000 robër, si dhe të gjithë artizanët dhe farkëtarët. Mbetën vetëm njerëzit më të varfër të vendit. Kështu, ai internoi Jojakinin në Babiloni. Që gjithashtu në robëri nga Jeruzalemi në Babiloni, nënën e mbretit, bashkëshortet e tij, eunukët e tij dhe fisnikët e vendit. Gjithë njerëzit e aftë që ishin 7,000 veta, artizanët dhe farkëtarët, 1,000 veta, të njerëzit trima dhe të aftë për luftë. Mbreti Babilonis internoi në Babiloni. Në vendin e Jojakinit, mbreti Babilonis, bëri mbret Matanjahun, ungjin e tij, të cilit i ndërroi emrin në Sedekia. Sedekia ishte 21 vjeç kur filloi të mbretëroi dhe mbajti fronin në Jeruzalem 11 vjet. Edhe ma quaj Hamutal, ishte bija Jeremias nga Libnahu. Ai bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit, në të gjitha, ashtu si kishte vepruar Jojakini. Kjo ndodhi në Jeruzalem dhe në Judë për shkak të zemërimit të Zotit, i cili në fundi do bëjë nga prania e tij. Më vonë Sedekia ngriti krye kundër mbretit të Babilonisë. Dy mbretërve, kapitulli 25. Vitin e 9 të mbretërisë së tij në muajin e 10, në 10 të muajit, ndodhi që Nebukadnesari, mbreti i Babilonisë, erdhi me gjithështin e tij kundër Jeruzalemit, ngriti kampin e tij kundër tij dhe ndërtoi për 10 vepra rrethojnëse. Kështu qyteti mbeti rrethuar deri në vitin e 11 të mbretit Sedekia. Ditën e 9 të muajit të 4-të, uria ishte aq e madhe në qytet sa që nuk kishte bukë për popullin e vendit. Atëherë u hap një çar në muret e qytetit dhe tërë luftëtarët ikën natën, nëpër rrugën e portës midis dy mureve që ndodhej pranë kopshtit të mbretit, megjithëse kaldeasit ishin rreth qytetit. Kështu mbreti mori rrugën e Arabahut. Por ushtria kaldeasve mendoi që mbretin dhe arriti në fushën e Jerikos, ndërsa tërë ushtria ishte ndaj larti. Kështu ata e zënë mbretin dhe çuan te mbreti i Babilonisë në Ribla, ku u shqiptua vendimi kundër tij. Bran pasaj bitë Sedekias në sytë e tij. Pastaj nxorën sytë Sedekias, e lidhën me zinxhira prej bronzit dhe çuan në Babiloni. Ditën e 7 të muajit të 5, ishte viti 19 i Nebukadnesarit, mbretit të Babilonisë, arriti në Jeruzalem Nebuzaradani, kapiteni i rojes personale, shërbëtori mbretit të Babilonisë. Ai dogjë shtëpinë e Zotit dhe pallatin mbretëror. I vuri flakën të shtëpive të Jeruzalemit, domethënë të shtëpive të fisnikëve. Kështu tërë ushtria kaldeasve, që ishte me kapitenin e rojeve, shembi muret që rrethonin Jeruzalemin. Pastaj Nebuzaradani, kapiteni i rojeve, internoi pjesën tjetër të popullit që kishte mbetur në qytet, dezertorët që ishin hedhur nga ana e mbretit të Babilonisë dhe ata që mbetën nga turma. Por kapiteni i rojeve la disa nga më të varfrit të vendit të merreshin në punimin e vreshtave dhe të arave. Kaldeasit i bën cop-cop shtyllat prej bronzi që ishin në shtëpinë e Zotit. Qerret dhe dedin prej bronzi që ishin në shtëpinë e Zotit dhe çuan bronzin në Babiloni. Ata morën edhe tiganët, lopatëzat, fikat, kupat dhe të gjitha veglat për bronzi që përdoreshin gjatë shërbimit të tempullit. Kapiteni i rojes mori gjithashtu mangallet dhe kupat, ato gjëra që ishin prej ari dhe argjendi të pastër. Sa për dy shtyllat, detin dhe qerret që Salomoni kishte ndërtuar për shtëpinë e Zotit, bronzi tërë këtyre objekteve kishte një peshë nuk mund të llogaritej. Lartësia e një shtylle ishte 18 kubit. Mbi to kishte një kapitel prej bronzi. Lartësia e kapitelit ishte 3 kubit. Rreth e qarë kapitelit kishte një rrjetës dhe disa shek tërësisht prej bronzi. Shtylla tjetër me rrjetësën ishte një lloj si kjo. Kapiteni i rojes mori Serajahun, kryepriftin, Sofonien, priftin e dytë dhe tre deretarët. Nga qyteti mori edhe një eunuk që komandonte luftëtarët. Pesë nga këshëtar personal të mbretit që i gjetën në qytet. Sekretarin e komandantit të ushtrisë që rekrutonte popullin e vendit dhe 60 veta nga populli i vendit që u gjetën në qytet. Kështu Nebuzaradani, kapiteni i rojes, i mori dhe i çoi te mbreti i Babilonisë në Ribla, dhe mbreti i Babilonisë urdhëroi që të vritën në Ribla, në vendin e Hamathit. Kështu Juda internua larg vendit të tij. Sa për popullin që mbeti në vendin e Judës,
që kishte lënë Nebukadnesari, mbreti Babilonis, ky vuri në krye të tij Gedaliahun, birën e Ahikamit, që ishte biri Shafanit. Kur tërë kapitenet e trupave dhe njerëzit e tyre dëgjuan që mbreti Babilonis kishte caktuar Gedaliahun si qeveritar, shkuan te Gedaliahu në Mitzpa. Ata ishin Ishmaeli, biri Nethoniahut, Johanani, biri Kareahut, Serajahu, biri Tanhumethit nga Netofahu, Jazianahu, biri një Makafiti, së bashku me njerëzit e tyre. Gedaliahu ju betua tyre dhe njerëzve të tyre, duke thënë: "Mos keni frikë nga shërbëtorët e Kaldeazve. Qëndroni në vend, i shërbeni mbretit të Babilonis dhe do ta ndjeni veten mirë." Për muajin e 7, Ishmaeli, biri Nethaniahut, që ishte biri Elishamit, nga familja mbretërore, erdhi bashkë me 10 njerëz. Këta goditën dhe vran Gedaliahun, si edhe judejt dhe Kaldeasit që ishin me të në Mitzpa. Atëherë tërë populli, nga më i vogli deri te më i madhi, dhe kapitenët e trupave u ngritën dhe shkuan në Egjipt, sepse kishin frikë nga Kaldeasit. Në vitin e 37 të robërisë Jojakinit, mbreti të Judës, në muajin e 12, ditën e 27 të muajit, Evil-Merodaku, mbreti i Babilonis, pikërisht vitin që filloi të mbretërojë, fali Jojakinin, mbretin e Judës, dhe nxori nga burgu. I foli me dashamirësi dhe i ofroi një fron më të lartë se ata që kishin mbretërit që ishin me të në Babiloni. Kështu Jojakini ndërroi rrobat e tij prej të burgosuri dhe hëngri gjithnjë në pranitë të mbretit për të gjitha ditët e jetës e tij. Ushqimi i tij ishte siguruar rregullisht nga mbreti, një racion në ditë për të gjitha ditët e jetës së tij.